Për herë të dytë radhasi, Miss Venezuela fitoi kurorën e Miss Universit. 18-vjeçarja Stefania Fernandez u kurorëzua mbrëmë në konkursin e bukurisë të zhvilluar në Bahamas me pismarrjen e mbi 80 vendeve. Miss Venezuela u zgjodh nga 5 finaliste ku përfshiheshin Miss Australia, Miss Republika Dominikane, Miss Puerto Rico dhe Miss Kosova. 18-vjeçarja nga Prishtina, Marigona Dragusha. Përfaqësuesja e Kosovës në konkursin e bukurisë Miss Universe, Marigona Dragusha, doli e tretë mbrëmë duke u zgjedhur si shoqëruesja e dytë e Miss Universit 2009. Mbrëmja përfshinte konkurim në rroba sportive, sfilata me kostume kombëtare pasuar nga konkurimi në rroba banje, ku edhe u eliminuan shumica e kandidateve, si dhe më pas konkurimin në fustan balloje dhe përgjigjet e drejtë për drejta për 5 finalistet, ndër të cilat bënte pjesë edhe zonjusha Dragusha. Miss Kosova u shpres se synonte të përqëndrohej në punën sociale me fëmi që kanë pësuar trauma nga lufta. Dominican Republic, which means Miss Universe is Miss Venezuela again. Konkursin e fitoi 18-vjeçarja nga Venezuela, Stefania Fernandez, dhe shoqëruese e parë u rendit Miss Republika Dominikane, Ada Aime de la Cruz. Është hera e dytë radhazi dhe e gjashta gjithsej që Venezuela fiton çmimin Miss Universi. Përsa i përket Marigonës, ky është çmimi më i lartë që merr një mis nga Kosova në konkurrimet ndërkombëtare të bukurisë. Në vitin 2008, Zana Krasniqi hyri në 10-shen finale të Miss Universit në Vietnam. Marigona e ka filluar karrierën si modele 2 vjet më parë dhe ka marrë pjesë në konkursin Supermodel of the World në New York. Jemi tani në linjë të drejtë për drejtë telefonike me Bahamasin, ku ndodhet Miss Universe Kosova, Marigona Dragusha. Marigona, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ju uroj për suksesin që arritë të dje në spektaklin përfundimtar të Miss Universit. Faleminderit shumë. Në trevat shqiptare ka shumë vajza të bukura, ju e dini këtë mirë, sepse patjetër që keni marrë pjesë edhe në konkurse të tjera bukurie në nivelin kombëtar, derisa keni arritur këtu ku jeni sot. Megjithatë, ju patët fatin të përfaqësoni Kosovën në një konkurs prestigjioz, siç është Miss Universi, duke zënë vendin e tretë mes mbi 80 vajzave më të bukura të botës. Pyetja ime është, si ndjeheni ju sot? Ndihem shumë e lumtur, është privilegji më i madh që më është bërë ndonjëherë. Jam shumë e lumtur për mua dhe për Kosovën. Ju jeni ende shumë e re për të vendosur për karrierën tuaj, por ngjarja e dieshme, a ju bën të merrni një vendim për karrierën apo profesionin që do të ndiqni në jetë? Po. Gjithsesi unë do të vazhdoj të punoj si modele. Do të bëjnë ndonjë kontrat në New York, gjithsesi. Tani do të kthehem dhe Donald Trump ka sugjeru që të bashkohem në agjensinë e tij, kështu që gjithsesi do të pranoj. Në karrierën tuaj të deri tanishme, si fotomodele dhe si pjesëmarrëse në konkurse bukurie, çfarë roli ka patur fotografi i mirë njohur shqiptaro-amerikan Fadil Berisha? Po, ai ka qenë baza ime, ai më ka ndihmu me arritë deri këto, mos ishte ai, unë zëti isha këtu sot. Marigona, ju përfaqësuat Kosovën në një konkurs bukurie në nivel ndërkombëtar dhe ndoshta jeni nga kosovarët e pak që përfaqëson vendin në një garë botërore, për faktin se shteti i Kosovës mbetet edhe pas një viti e gjysmë shteti më i ri i botës. Si ndjeheni ju për këtë? Ndihem shumë e lumtur shumë për Kosovën, pasi që pas kësaj ngjarje e di që e tërë bota do ta njohin, edhe nuk do të kemi më pengesa për njohjen e Kosovës. Pra u mendoni se arritja juaj e djeshme do të ketë një ndikim në njohjen e mëtejshme të Kosovës? Është ndikimi më i madh që mund të ketë Kosova për njohjen e saj. Ju keni thënë se dëshironi të mereni me çështjen e fëmijëve të traumatizuar nga lufta. A keni ndonjë ide të saktë se si do të mereni me këtë çështje? Po gjithsesi, unë tash do të filloj studimet për psikologji, do të përfundoj edhe do të mundohem që bëj diçka më shumë për këta fëmijë, të ndërtoj diçka, të ju ndihmoj në gjitha mënyrat që të mundem. Dhe Marigona, veten tuaj në të ardhme, në karrierën tuaj, e shikoni në Kosovë apo në Shtetet e Bashkuara? Gjithsesi në Kosovë. Marigona, ju faleminderit për intervistën dhe njëherë ju uroj sukses për vendin e tretë në konkursin e bukurisë Miss Universe.
Ju falenderit shumë.